وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. من الله تجد مشيش مشروس الله جل جلاله الزوط أبيت التبرتات أبسلوت فالندرين وتن بركين دين دفالي بربين الله جل جلاله يودمج نروي برستيجس e cila nuk është gjithë tjetër vetëm se pasojë e vetëve dhe e veprave tonë, cilin do që Allah në gjithë me gjelanë u në udozohë në rrugë të drejt, nuk ka kushta hum nga e drejta dhe e vërteta, dhe cilin do që të vion ku udhën e drejt, nuk mund të udozohë të këtë drejta asë kusht tjetër përveç më shqyre së zotë në gjithë me gjelanë mu, dhe shmëjë dhe deklarë se nuk ka të adhuruar më të drejt përveç Allah, zotë të vetëm të vërtet, dhe shmëjë dhe deklarë se Muhamedi Alejhi Salatu Vesselam ishte robi i Zotit dhe i dërguar i tij, paqja, mëshira, mirësitë dhe bekimet e të madhe të Zotit u derdhin mbi të, mbi të gjithë vëllezërit e tij pejgamberë që kanë qenë përpara tij dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën që ai shpjegoi për mbar njerëzimin deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelaluhu i drejtohet besimtarëve muslimanë në Kur'an dhe ju thotë: O ju që keni besuar, friksoni në Allahut ashtu si që duhet t'i friksohet në Allahut, ashtu si që meriton Allahut t'i friksohet. Dhe se vdekja mos ju gjejë vetëm se duke qenë musliman të mirë. Allahu xhalla xhelaluhu në përmjet Kur'anit i drejtohet mbar njerëzimit, por thotë: O ju njerëz, friksoni Zotin i cili krijoi juve dhe një vetje e vetme, dhe prej tij krijoi bashkëshortin e tij, dhe prej tyre të dy bashkë i madhe Zotë kjo e shumë bora dhe gra, friksojnë një Allahut me emre cilit përbetoheni, ruajnë një tjetë parafisnore, e djeni se Zotë është në biju një kjyres. Gjithashtu i madhe Zotë, gjithë dhe gjelarë mu, në drejtojnë edhe muslimanë me nukur avu për thotë, o ishë të investuar, friksojnë Zotë të fisni mirë dhe drejtë, sa atërë Zotë të të afarë që nadët, do të mundsoj që t'jeni dhe për mirë, ku shqipin dhe të Allahut dhe dërguarit e ti, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, pa dyshim që ka fituar lumturinë e vërtet, lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër. E në lijim, fjala më e mirë dhe më e bukur është fjala e të madhit Zot në Kur'anin famëlar, s'ka dyshim se orientimi më i mirë për mbar njerëzimin, është orientimi që sfitoi me jetën dhe me veprën e tij Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. S'ka dyshim gjithashtu se punët në tërësia e sajesat në fejt, bidatët, gjdo bidatë është kundje, dhe gjdo kundje përfundon në zemën dhe gjenemit, Allah në të kutën me emrat e ti të bukur, me epitetet dhe atë e kutët e ti të laka, që të ruaj të emrat nga zari gjenemit. O Allah, o Zotë i Gjithësisë, inna na senir na munadien, yunadi lil imani, en aminu bi rabbikum fa amanna, فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. O Allah, o Zotë i Gjithësisë, ne dëshmojmë se e dëgjuam thirrjen tënde që njerëzit po i ftonte në besim dhe besuam. Prandaj, o Zotë, i fal gjunahet e na ruaj nga dënimi i zjarrit të xhehenemit. Kurse Allahu xhalla xhelaluhu që të gjithë besimtarët dhe besimtarët janë shkëput nga hallet, nga brengat, nga punët, studentët nga shkollat, dhe kam besantuar në vendet ku përmendet emri të madhit Zot, Allah të i falë dhe të mëshirojë. Allah të i hapë mirësi dhe begati, si një jetë në kësaj bote, a ishë është më rëndësishme një jetë në botë të cilë. Allah të gjithë në gjelarë në Zotë i vetë, në vërtet është a i cili krijoj, formësoj, orientoj dhe drejtoj. Allah të gjithë në gjelarë në i ka dhe njëri jo të mirësi dhe begati, cilat nuk do të kishte enciklopedi që të përmbjellte, pasi çdo që pjesë në trupin e njeriut është mirësi dhe dhurati prej Zotit, pasi sa herë merr frymë dhe nxjerr frymë është mirësi dhe dhurati prej Zotit, sa herë ushqehet dhe pi është mirësi dhe dhurati prej Zotit, wa in taruddu ni'matallahi la tuhsuha. E nëse ju do të doni të numëroni mirësitë e Zotit, nuk do të mund të njeriu të numëronte mirësitë dhe dhuratitë të madhe të Zotit, sepse çdo atom dhe grimcë atomike që ekziston në këtë ekzistencë nuk është e tjetër vetëm se një mirësi e madhe e Zotit, e planifikuar prej tij, e parashikuar prej tij për të qenë jeta
sa për e mirë dhe mërkëmshme, si durat për partnerësit. Allah u Gjellë Gjellalu të dikur për anë, përmen një mjërësi për e mjërësive të ti, dhe krejohet me të mjërësi. Lëkat mënë Allah u ala në minine, e dharë të tihim në rasulën minhëm, jetë në alejhim ajatihi, vë ju zekihim, vë ju alimuhum ul kitabe vë hikme. Zotë i madhë po krenohet një barë njërzimit, se nga njërzën të soli dhe lojë të tyre soli një profet të dërguar, e cili erdi në misionin për të mësuar njërzën fjallet e Zotit, për të pastuar shpirtat të tyre, për të mësuar ligjën dhe traditën, edhe se të herët ishin të patikur. Për njërzimit në të plashe Zotit që në zëtari ka përnë ti njërzimit, këti zhvillimit, dhe kësaj teknologjia që sot përjeton bota, është ardhja në këtë botë e Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam. Ardhja e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ishte Mekka dhe Medina, pa ekzistoi Damasku. Ishte Damasku, pa ekzistoi Bagdadi. Ishte Bagdadi, pa ekzistoi Spanja dhe Andalusia. Dhe aty buroj shkenca, aty buroj teknologjia, aty ka rritë të qëllimi, cilën ne sot gëzohemi me të dhe e përjetojmë në çdo moment që ne marim frymë dhe në zjerim frymë. Allahu Gjellë Gjellalu mu, në Kur'anin familjar, të regon se njërësia dhe beratia më e madhe, që është duruar njërësimit është ardhja e profetit të fundit dhe burës e profetësisë, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu i madh në Kur'an, duke mbritur nga vlerat e këtij burri sallallahu alaihi wasallam, thot: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahu e ka bekuar profetin e tij. Malaikat e qiellit dhe tokës lutën vazhdimisht që Zoti t'i shtojë mirësitë dhe bekimet mbi profetin të dërguarin sallallahu alajhi wasallam. Prandaj o ju që keni besuar në drejtohet ne me Zotin Kur'an, lutuni edhe ju për profetin tuaj Muhammedin sallallahu alajhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun Majid. Njëri për sahabëve për shokët e Jamin Sosre, që ishte poet i njohur në kohën e Jamin Sosre, bëri një poezi për folur me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ndër të tjera, Hasan ibn Thabit, ky sahabi i nderuar, thot: "Wa shaqqa lahu min ismihi isman liyujillahu." فَذُلْ عَرْشِ مَحْمُودٌ وَهَذَا مُحَمَّدٌ Allahu për të zgjodhi një emër të bukur, që ka dalë nga vetë emri i Zotit. Pronari i Arshit, Zoti i Arshit, e ka emrin Mahmudun, i falënderuar i absolut. وَهَذَا مُحَمَّدٌ Dhe ky është Muhammedi, sallallahu alaihi wasallam. I lavdëruari dhe i falëndëruari. Normalisht që kjo emri Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është zbatuar në jetë në kësaj bote, pasi ndeshja apo zdeshi bota i mbetet pejnë, ardhjes së këtij burri. Po kjo do të jetë më shumë botën tjetër, ditë në gjykimin. Por gjithë njerëzimi dhe mbarë njerëzimi do të mbetet pejnë për mijëra vjet në radhë, dhe asë kush nuk e ti se qarë do të bëhet me të. Dhe njërë të shkëm të kadejnë një alej sëratë për sërëm, dhe thonë o adën, ti e babaj njërzimit, lukë të rëzotët që të filloj gjyqi, se situata është shumë vështirë. Thonë kadejnë një alej sëratë për sërëm, unë e kam pas një mundësi në të botë dhe e kam shkëtëzuar, vjetëtur prej zotit të lutën, se unë që është sëtëp që njërë se dorë në cilë nga gjenetit. E shkëm të këtë Nuhu a.s. Jo të Nuhu a.s. Allah më kishtë adon një mundësi për lutje të sigurt dhe më në shkëtëzova atë mundësi sa isha gjallë.
Çıkıldı İbrahim aleyhissalatü vesselam. If he thought Yosef had good resolved with him, said to her, un kamber loj fjallës, dhe vjen dur prej Zotit që t'lute. Shkojnë të Musa a.s. dhe i thonë Musa a.s. ti ke qenë i dashur i Zotit dhe i përzjellur i ti. Ke folur me Zotit direkt, nuk e pas Gjibrilin mes teje dhe Zotit. Pra ndaj për një tëso, thonë Musa a.s. shkojnë të këti kusht tjetër se nuk janë për të. Shkojnë të Isa a.s. dhe i ka njerë i Zotit dhe i përzjellur i Zotit. I cili të të jam, nuk janë për të, po shkomit të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Gjithë njërësimi, drejtohet i tëri, të vula e profecis Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe në momentin që i tonë o Muhammed, të Zotit për zjodit për qenë vula e profecis, Zotit sotë e mëshirë në tokë, lutë ju Allah që vetëm të filloj gjyqi, vetëm të filloj. Fë kërë Rasullullahi sallallahu alaihi wasallam, anë dheha, unë jam për atë punë, keni gjetur një i kulturë. Dhe në atë moment, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, shkonë në një në arshë të Zotit Gjellë Gjellalu, dhe i bje në sejtë dhe Allahu, dhe i lutën Zotit Gjellë Gjellalu, sa po, një javë, me javë dhe ditës e gjykimit. E Allahu Gjellë Gjellalu do të me inspirojë, forma të madhërimit dhe të njërsimit të ti, që unë nuk i ti në jetë në kësaj bote, dhe mas një jave një zë thërët dhe thot, ja Muhammed, irfa rëkse ke vësën të rëta, u vëshfa, u shëfa, o Muhammed, sallallahu alaihi wasallam. Në krije kohën, kërko, se dëshira do të realizohet, ndërmjetëso, se ndërmjetësimi do të pranohet, e Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam i thotë Zotit gjithë me gjelalu, o Allah, të lutën i ty që të filloj gjyqi, gjyqit. Në atë moment, nuk mbet njeri i si përfaqen në ditës e dokës e ditës gjyqimit që lutë e falenderon Muhammedi alaihi sallallahu alaihi wa sallam dhe e në i ti Muhammed, pa përvej një mëshqime do të i lafëdruari, do të thot i falëndëruari sallallahu alaihi wasallam. A mendoni ju se çështja mbaron me kaq? Jo për Zotin. Një ditë vjen Xhibrili alaihi salatu wasalam dhe e gjen Muhammedin sallallahu alaihi wasallam duke qarë. Thot o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Zoti i qësisë më ka dërguar për të pyetur. Pse po qallon? Dhe ne dimë shumë mirë se Zoti e dinte pse po qallon Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Po për qenë argument që ne kërë të lezojmë, në shkohet të shmuria për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pa qëfar halë i ke, qëfar brejnë i ke, qëfar ka ndodhë që po qanë? Tha, po më dhimë se të gjendja dhe situata e popullit tim dhe pasuese të mi në ditën e gjykimit. Shkohet të Xhibrili alaihi salatu wasalam dhe shkohet të Zoti i gjithësisë dhe i thotë o Zot, Muhammedi po qanë të po qanë të për ymmetin për pasuësit e ti, se si do të vej halë i tyre ditë në gjykimit. Dhe Allah më gjëllë në gjëllarë u mu, i thotë Gjibrilit që ti thotë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, inna se mundhika fi ummetik. Do të të kënaqim dhe do të gëzojmë ditë në gjykimit. Dhe me një herë pasë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, bërë ndërmjetësimin për mbarë njërësimin që të lojë gjyqi, shkonë edhe një herë në arshë të Zotit dhe bjenë seshde, një javë të tërë dhe i lutët Zotit gjithë me gjelalu u për ymmetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E i përgjigjet Allahu gjithë me gjelalu u lutjes e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, duke qenë pasuesit e ti në gjennet, dy të tretat e gjennetit. Allahu në pofër banorë të gjennetit. Nga barë njërzimi, nga koha e ademit alaihi sallallahu alaihi wasallam, dhe e në ditë në gjykimit, njerëzit që do të futën në gjenet, do tjenë 120 rjeshta prej rjeshtave të ditës gjykimit, nga këto 120 rjeshta, 80 rjeshta do tjenë me dhe Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Allah të nësallallahu alaihi wasallam.
Sa që njëri kur bëhet musliman, nëse nuk e përmend emrin e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Nëse nuk thot wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Dëshmoj të deklaroj se Muhamedi sallallahu alayhi wasalam është rob dhe i dërguar i Zotit. Jo vetëm kaq, por xheneti dhe paraqësia do të jetë haram derisa njeriu të dëshmojë se Muhamedi sallallahu alayhi wasalam është rob dhe i dërguar i Allahut. Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, "Fa wallahi nafsu Muhammadin bi yadi, la yasma'u li yahudiyyu wa la nasraniyyu, thumma la yu'minu bi illa kana min ahli an-nar." Pasha Zoti që ka dorësh shpirtin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, nuk do të dëgjojë për mua dhe për profecinë time askush prej njerëzve, i krishterë apo çifutë, çfarë do të thotë. Dhe pastaj nuk do të pasojë për të qenë besimtar në atë që erdha prej Zotit, vetëm se do të jetë prej banorëve të zjarrit. Allahu na ruaj të gjithë prej zjarrit të xhenemit. Amin. Çdo rrugë që njerëzit i çojnë tek Zoti i Gjithësisë është e mbyllur, përveç të rrugës në të cilën shkëndi në të dhe huri qur në të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Allahu xhënë xhelalu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, janë ngritë emrin saqë nuk ka laps, nuk ka pikturë, nuk ka karikaturë, dhe askush nuk mund ta shpjegojë fjalën, veprën dhe emrin e tij. Në vitin 572,
dhe në një herë filloi të sprovat për djaloshin e vogël, që është mbarku në nënës i vdiq i jati, dhe në momentin që a i lindi dhe erdhi në këtë botë, kaloi për kujdestari e gjyshit të tij. I vdiq erma në moshën 6 vjeçare, pastaj vdiq gjyshi i tij në moshën 8 vjeçare, pastaj kaloi në kujdestarinë e xhaxharit të tij. Dhe po të limit. Njëri më i dashur i Zotit, vula e profecisë duhet të mundet me shumë, urësia e të madhit Zotë që ndronë faktin se, mos të gjeni në armisët e ti dhe kundështarët e ti, në jetën e ti, asgjë, të ke cika për të kapëshin dhe tojshin, e kam su i jatë, për me thot jam profet. Apo e më soj gjyshi, për me thot se jam profet. Apo e kam su e emë, për me thot se jam profet. Kështë të rritë të djaloshi i vogër, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, në një ambient Mekas, e cilë nuk njihte gjë tjetër përveç të shkretëtirës dhe dereve, dhe profitimit që kishte nga rrugtimi i karavaneve që lëviznin në ato kohë nga Jemeni në topën e Shamit. Rritë të djaloshi i vogër, sallallahu alaihi wasallam, ndërkohë që shenjë nga ta argumentet dhe mrekullitë e Zotit i vinin një pas një, që njerëzit lëri vetë, a i vetë absolutisht ishte ishkujdesur nga për fatë. Njerëzit tonin se kishin vënë në njerit madhë e cili do të shpitë që të të ishte shpëtim për parë njerëzimin. E i madhë e Zotë që të gjelatë. Jo e argumenta kërë e ishqit dhe herë pas herë, se që ndodhe me rastin e priftit Bedira, për njerëzit po shkonin në Shamë, dhe këshin marrë në vete dhe djaloshin e vogël Muhammedin a.s. dhe jo thotë prishtë o njerës, mungon një njëri që nuk e rëtë qëtë ndrejtë, se fund juftova qëtëve, e tam kemi lënë të këtë vetë, kemi lënë të këmallit një djaloshin e vogël, e cilë është fmi, tha u të prishtë për hatë të ati ju kam fëtuar sot për drejtë. Dhe pas ta i tha u gjagjajnë dhe i gabërës asën vete dhe i tha, të kështëtoj të ma që të këte është mbrash, mos të amarësh të djaloshë me vete, se në librat e shenjit përmendet për djaloshë me të cilësi dhe kam frikë për të se mos të i bëjmë gjënë njerëzit për shkonë në kamasë në nësiri. Dhe dyrohë të gjagjaj të jamërë i sasë, të këte e të dhe njëherë në meken e bekuar me djaloshin për cilin gjagjaj i ti nuk tinte se shfar komendit i bënte fjarë se priftit Behira. Dhe vazhdo të rritën djaloshi dhe Zotë i eruan të vazhdimishti. Për parës të ishte të i gamërë, për parës të përë i profetë. Allah në gjithë në gjithatë në eruajti që mos përë nësë njëherë i dujtarinë, se njërë të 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 të
në malin durë, dhe rritë të atë adhuron të Zotë si pas mënyrës së ti, i pari e duar po të tjeshtë, po të tonë të se kjo botë dhe kjo universet ka një krijuës, i cili do e da të duar dhe të kashë. Dhe një moment kër ishte moment të meditimi dhe reflektimi, shfaqet një krijesë çuditshme në këtë shpellë, e cila shëndërrinte, vezëllonte, kishte e bardhë, dhe i drejtohet këtij burri, sallallahu alejhi dhe sellem, dhe i thotë, iqra, lexo. Qale ma ana li qari, tha u mosdi lexo. Thotë Muhamedi sallallahu alejhi dhe sellem. Dhe më shtrëngoi aq fort, sa që qetë dhe më qitë shpirtin. Pastaj thotë, më lirohu, dhe tha lexo. Pastaj do të shkojmë për herë të dytë derisa ta të komandoj shpirtin. Pastaj më liroi dhe më tha lexo. Tash unë nuk di lexo. Herën e tretë tha iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra rabbuka al-akram alladhi 'allama bil-qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Pesë ajetet e para të surës së Al-Alaq i zbritin Muhamedit sallallahu alejhi dhe sellem dhe kjo krijesë e çuditshme dhe habitshme largohet dhe shpella kthehet edhe një herë në situatën e errësirës, çuditës dhe frika kishte kushtuar zemrën e tij sallallahu alejhi dhe sellem. Sa që largohet nga shpella me vrap, i kishte ikur ngjyra e fyrës së zemrës dhe shkon në shpinën e tij dhe i thot nënës darë në Khadijës, o Khadijën, nuk e ti se qa ka ndonë në mua sot, po më duke se kanë zënë gjithë. Nuk e ti se qa ka ndonë në mua sot. Ua ma kun të tëtri me iman, ma kun të tëtri me kitab, ua dhe iman. Ti, o Muhammed, nuk e ti se po të zotri, ti nuk e ti se që është libri, që është falja. Po ne të ruam si dritë. Në mënyrë që kërë vina armisht e islamit, kundështarët e islamit, dhe të lezoj një jetën e ti të përgjë, se nuk ka pas përgatitje, nuk ka qeni para përgatitur, nuk është a i e pristë një gjithë tilë, i ka arë papritur, dhe pa kujtuar, dhe pa të shqyrë dhe ti. I thotë nëna besimtarëve, rrisje të ty Zotit nuk mund të të tradhtoj e të lërë mazdore, të ketë zikësi dhe mërtyte, që një është të tjilë Zotë nuk i të ratëton, ndihmon të varfin, i jetë zanat ati që s'ka zanat, respekton mikun dhe mësafirin, i bëhë shëndim dhe ka ati që i është bërë pa drejtësi, i jetë qëtë mona të poshtë e voja e njerëzme, i jetë nëndim dhe jetimit, të Zotë nuk të lënë mazdore, po me që natë eja të shkërë të një mikuin që të apysim se të e ka të jepë të qështje. Dhe kështë rritët dhe vazhdojnë pra Muhammedin sasem të rritë shpallje dhe Zotit njërën në shkjetës dhe i nukon që tashme nuk ishte me një njëri i zakonqëm, po ishte profet, mbisupet e cilit rëndoj feja e të madhe Zot, e cila në barkën e vetën dhe shkollën. Dhe Muhammedin sallallahu alejhi dhe sellem shfrytëzoi të kaluarën e tij para profecisë për të ndërmjetuar një ditë që banorët e Mekës poshtë një kodre dhe detri për një kodre dhe ju thotë, o njërës, a me ndonë nëse unë gënjej pa në kur, 20 vjetë, s'kene parë këtë e që të të pinjesh, atëherë, gjone për me e së të vëtër të më shkatë në cishme, sa në folë, dhije nëse unë jam i dërguar për të madhët zotë, vetër në zotë në të dërguar e në shkabatu, dhe duhet të i kam i gëdujt, ose për ndryshe në shkimi i zotët të tjetë i rëmë, fillon njërës të klasin dhe nga këtë moment epitetet e ti të bugra, cilësit e ti të mira, njërës të ti harun, dhe që dhja më e madhe vazhdojnë se sekretet e pasurit prap shkojshin dhe ishin në rejnë. Me që si të shkë në kënjë, me që si të po mashtronë, po me që të të prap i besonin pasurit e tyre dhe të sarët e banorëve të mejkës kanë qenë në shtëpin e ti dhe e në momentin kër të dyrohet për të varkuar nga Mekka e dërguar në Medinën e ndriçuar për të bërë aktin
dhe hijreti ose emigrimit, po tashmë Islami në Medinë me një pamje tjetër, me një gjurë tjetër, një Islam i cili din se si të menaxhoj jetën e njerëzve, din se si të siguroj njerëzve lumturinë e botës tjetër, po edhe pse jo, edhe lumturinë e kësaj bote. E kështu Muhamedi sallallahu alajhi wasallam jeton në Medinë dhe 10 vjet të tjera, derisa në atë momenti kur ia dorëzoi shpirtin Allahut xhenna xhelalu, mirëpo i mbeti një dëshirë paralizuar. Wa dittu law anni ara ikhwani. Qalu, aw lasna ikhwanak? Qala antum ashabi. Innama ikhwani alladhina yu'minuna bi wa lam yarawni. Fa mqamar madhi, ahsa të dëshiroja që ti takoja vëzërët e mi. Tha në dhe jodri Zotit, a nuk jemi ne vëzërët e tu? Tha ju jemi shokë të mi dhe bashkëkohësit e mi. Vëzërët e mi, e anë të cilët, do të besojnë të pamparë. Ndosht të të njëri për tyre, do t'ishte razi, do t'ishte i knaqë, që t'jetë në qitë pasurin e ti, dhe shfarë sotëronë, vetëm të më shikë të një herë mua, ata do t'jenë vëzërët e mi, ata janë vëzërët mi, së Allah. O Allah, o Zotë i Gjithësisë, ne nuk e kemi parë për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, po kemi dashuri për të dhe duam shumë. O Allah, ty të bëjmë dëshmitarë, se gjëja më e shtrenjtë dhe më e shenjtë dhe drita e syve tona është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. O Allah, o Zotë i Gjithësisë, nuk na dha mundësia për të bashkuar me të dhe trup në jetën e kësaj bote. Në bashkove të o Zotë në një në arshë të tëmë. O Allah, o Zotë i Gjithësisë, në bëjtë mundshme që t'jemi në listën e shefaatit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. O Allah, o Zotë i Gjithësisë, në mësën të gjykimit që t'pim nga dora e bekuar e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam prej lumit të kautër. Amin. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema salli ala Ibrahim, وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين بكل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. كركوي من الله تعالى كمومنت سامومنت مثمرة كل يوم ممكن تزور shumë do të fitosh sigurinë se do të jesh në listën
Jo vetëm kaq, pa Allahu që të çelën lartën shpirtin dhe Muhamedi alayhisalatu wassalam lartën atë salatin dhe selamën. Po shkruhet një herë për mua, thot Muhamedi alayhisalam. Allahu 10 fish do të derë me të thënë mirësitë dhe veprimet e tij. Jo vetëm kaq. Pa një herë që çon salavat për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, sa herë përmendet ai prej tij, ky njeri nuk quhet më koprac tek Zoti. Koprac është ai njeri që kur përmendet në prezencën e tij, nuk çon salavatë për mua, thot Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Salavati për pejgamberin është një prej shkaqeve që Allahu i pranoi lutjet tona. As në lutje nuk pranohet dhe nuk shkallon të eksotit qësis, thot Muhammed s.a.s. nëse nuk qohat salavat për pejgamberin, alej salat për sëram. Jo vetëm kash, por nëse ti e përdoj salavatin, mi Muhammed s.a.s. në momentet e vështira, Allah që në gjelalu do t'i viroj dhe do t'i lehëcoj punët. Njëri për hoqatarve që jetën dhe të kohë të regon, thot dola nga operacionin, dhe në momentin që dola nga operacionin, mas 24 orësh, për e fjallë për operacion zemën, dhe erë në vete, më lidhën doktorët për kohën time, dhe thonë të anot një problem. Kush ishte problemi? Gjaku i trash kishte surmuar zemën. Dhe i thonë doktorit me keqardje, i thonë, o hoqë, nga dojë anot, të duhet të futesh atë njërë në operacion. Thonë, ti kush atë një anot, ma thratë, jo thash pa njërë dhe mlenit, binë shahadet paktën. Pas të në qonë, e thash të shahadetit. Momentin ta që thash shahadetit, dikush nga po ma foli dhe tha, që salavate për pejgamberin alayhisalatu wassalam. Dhe thash tha, Allahumme salli ala Muhammedin wa ali Muhammed. Aparatet ta ndryshoj shurma, u këthynë në një doktorë të shërnodhi, gjithë të gjithë ishte normalë. Një sahabi i thotë Muhammedi të Aleksatë Osëna. O bejëve me nësotë, për të kute, sa që salavat për ty? I thotë dhe jemi sasem sa shumë, sa të tush, sa më shumë ma shumë mirë. Tha, rëndaj lutje të pjes, gjysëm salavat dhe gjysëm lutje, tha bejëve me shumë mirë, po poshto dhe edhe unë. Tha, bejëve me nësotë, ka rëndaj lutje në 3 pjes, 2 pjes salavat dhe 1 pjes lutja, tha bejëve me shumë mirë, po poshto dhe edhe unë. Tha, bejëve me nësotë, a ta të gjithë lutje, time, salavat për ty, sa dhe nga mërë i sasem, i dhen, ju fërë gju, këpër. Sa nëse e tonë të punë, Allah dhe të nërdojnë që ta prejnë dhe shqecime që t'i ke. Allah dhe nërdojnë. Allah dhe mësali ala Muhammedin, u adha ala Muhammed, ke mësali ala Ibrahim, u adha ala Ibrahim, in dhe ke këmidon me qitë. Rësotën që në gjedarë që të nërdojnë pasuës të dejtë dhe Muhammedin sa të sërë. Që ta kemi Muhammedin sasën, etalonin e adhurimit, etalonin e përkushtimit ndaj Zotit, etalonin e mënyrës e situacionit dhe të komunikoj me njerëzit. Nësë Allahum që të bashkojnë të një gjykimit, dhe tjemi bashkojnë të në gjenetet të ti. Amin. Lezët në nërëvarë. Tre gjëra të të në nërëvimit të kësaj të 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 mbetet e qoditur dhe mahnitur dhe pëpën se hirë mbi atë që përpërët sot në vendin e quaj për Mali. Mali është një vend në Afrikë cilin u shkëput Franca nga Evropa për të shkëtuar. E për sotë nuk për shkëton dhe bota pëpën se hirë. Fotu në internet dhe në topër Malin, qëfar ka në Malin, dhe pse ka shumë Franca është interesuar për Malin. Nuk ka me qëtit Malin në Malin, dhe zërjo, thjesht ka shumë florin, vendin më i pasur, në në to ka e vendin më të pasur bot me florin, dhe kur të qëmuar, dhe mineralet të tjera dhe tjera të ndoshtë nuk qëndë në pjesët të tjera të si përfaqës të topis. Dhe bota, bënë se hirë, tonë se në qirë dhe habitet. Ndërkosh në numëri të vrarëve në Siri, ka rritur 80,000. E bota, i drejtohat e sejtit vazhdimisht duke i thëmë, kujtes se mos përdor armën e shkatrimit, armën kimike, që do të thotë, o e se
armët kimike, bëj çfarë të dëshmosh. Allahu mëstan. Sepse ne kemi lënë rrugën e Muhamedit alayhisalatu wassalam, pra ne do. Rasti tjetër ishte në luginën e Preshevës. Nuk dua të them Kosovë, sepse ajo është Shqipëri. Shqipëri. Ne do të themi Prishtinë, do të themi Prizren, do të themi Gjakovë. Ska më këtë në Kosovë Shqipëni, ska më njërë të modet. Nuk ime në Preshevës, o është nga pitarë që ishte një vitur për vitit forësave, cilët dhe në gjabën e tine për shqyruar atë vendë, si pjesa tjetër e Kosovës. Edhe në njaftuan u dhejësit shqiptarë në të katër, në të dyja anë të kufirit me deklarata. Dhe normalisht kjo ngjarje nuk ka qenë pa komente. Dhe një prej komenteve më interesante që unë kam parë vetë kësaj ngjarje poshtë. Lavdari nga Hoxhët, aman nga qumi nuk na zgjodhi dot. Lavdari nga Hoxhët, aman nga qumi s'na zgjodhi dot. Ishte e bukur. Dhe gjëja e tretë që unë do të flas sot, faktikisht nuk ka ndonë në njerë për ti gjumaj e kjo, po do të bëjmë sot për herë parë, shpenzimet dhe ajo që do të jemi sot për ti gjumaj e, do të shkënë për dy njerës. Njerë është një gjematriu jonë, i cili është një Itali, dhe ka nevoj për një shpenzim që të futet dhe të filloj procedurat e mjekimit, dhe rastë të të është një modër, e cila ka të njëtë në pohtuaj se të njëtë në problemet. Që që shdo shpenzim që të tjetë nësot, do shkoj për këto dy njërë të pëndarën dy pjesë për vlajën tonë, për papër është të moshuar për një vjetër dhe për këtë motërën tonë, inshallah, në kanë. Që që këshëta dhe vëzë që të kontribuoni majë sa kene mundësi, se për Zotin të do aja fatalë për këtë botë para botës tjetër. Në mirën të hutë të këqua dhe njëherë salavata dhe salame me tashme dhe Zotin të dërguarit të ti Muhammedin a.s. Allah më sëtë ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, më sëtë ala Ibrahim, wa ala Ali Ibrahim, fil alamina, inda në këtë.